Pas një punë dhe përkushtimi gati 2 vjeçar nga qendra rajonale për trashëgimi kulturore në Prizren dhe organizata jo qeveritare ECMA Ndryshe, TN-n është arritur një marrëveshje që parashë intervenimin e ruajtjen e trashëgimisë kulturore në rrugën Marin Barleti. Marrëveshjen e arritur mes Ministrisë së Kulturës, Zyrës së Bashkimit Evropian, Komunës së Prizren dhe Ambasadës së Britanisë së Madhe e ka vlerësuar si hap të parë të rëndësishëm në mbrojtjen e qendrës historike të Prizrenit, kryetari Mitaeras Kuka. Do të japim të gjithë mbështetjen që ka nevojë projekti nga ana e komunës që në fund të del një projekt i suksesshëm, edhe që ajo pjesë e qytetit të rregullohet ashtu si ka qenë dhe të kthehet pamja e vjetër që e ka pas rruga Marin Barleti. Ministri i Kulturës Kujtim Gashi tha se ministria është të përkushtuar në ruajtjen e vlerave dhe trashëgimisë së pasur që ka Prizreni dhe se edhe kjo marrëveshje kontribuan kësaj çështje. Ai pret që institucionet konform përgjegjësive të marra të angazhohen në hartimin dhe implementimin sa më të suksesshëm të planit të paraparë në marrëveshje. Kjo nisp që ka ndodhur nga Ministria e Kulturës, Unisë dhe Sportit përkatësisht nga qendra rajonale e trashëgimisë kulturore për të pasur një dakordim dhe një zotim të përbashkët. Pas që ka për qëllim zbatimi e ligjit për trashëgimin kulturore, në njëjtën kohë ka për qëllim edhe ndarjen e detyrave dhe marrjen e përgjegjësive ligjore për secilin palë në shkruset të kësaj letre që sot do ta nënshkruajmë bashkërisht. Shefja ABE-s në Kosovë, Natalia Apostolova, tha se kjo marrëveshje duhet të jetë në kuadër të angazhimeve tona të përbashkëta për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore në Prizren. It is my distinct pleasure to be here with you today. Si që dim të gjithë, rruga Marin Barleti, e cila është në zemër të qendrës historike, ka nevojë urgjente për restaurim si pjesë e përpjekjeve më të gjera për të mbrojtur dhe ruajtur karakterin e qendrës historike të Prizrenit. Gjatë një vizite me shefat e misionit të BE-s vitin e kaluar, kemi vërejtur se mbetet shumë punë për të bërë për të ruajtur trashëgiminë unike të Prizrenit, duke filluar me vullnetin politik për ta bërë atë që të ndodhë. Unë sot jam bashkuar këtu me kryetarin As Kuka dhe me ministrin e kulturës Gashi, të cilët pavarësisht se vinë nga partitë të ndryshme politike, ndajnë të njëjtën dëshirë ta shohin rrugën Marin Barleti plotësisht të restauruar. Kurse drejtori ekzekutiv i ECMA Ndryshe, Don Mulla Fetau, tha se kjo marrëveshje kryekput ka për synim revitalizimin dhe integrimin socioekonomik të banorëve në rrugën Marin Barleti. Sot jemi mbledh këtu natyrisht për ta konkretizuar këtë bashkëpunim në një marrëveshje konkrete për revitalizimin dhe integrimin socioekonomik të banorëve brenda lagjës Marin Barleti. Në përputhje me interesin e përbashkët të pjesëmarrësve, subjekti i kësaj letër marrëveshje ka të bëjë me fazën e parë të revitalizimit të rrugës Marin Barleti dhe integrimin socioekonomik të komunitetit lokal. Hartimi një dokumenti strategjik për menaxhim dhe mirëmbajtje të trashëgimisë kulturore dhe rikthimi të qëndrueshëm dhe integrim të komunitetit lokal nëpërmjet zhvillimit ekonomik janë qëllimet që duhet të përmbushen. Përgatitja e projekteve preliminare për restaurimin e 14 ndërtesave të trashëgimisë kulturore në rrugën Marin Barleti janë angazhimet kryesore që duhet të përfshihen në këtë marrëveshje.